τέτοια. Μίλησε η Γιουλιέτα, you misheard that the fact. Σνέτσι. Κρασί, αυτή είμαι πάλι πιέρι, τσούχα. Δεν πρόκειται και τσουδίσουμε, σε ψε είμαι κρετάρια επάρ δέμον. Ωραία, δεν σοφέρια επάρ. Και πέτε μου ζητ πέτε, εδώ νιέζ ζητε μη. Kjo është do me thënë sala e konferencave, e medjave. Përse se ju pënë qenë. Shumë ambienti një importancë. Tu është ambienti i sekretareshës. Shumë ambienti të futur. Të vazhëm të këzionë. Vazhëm të këzionë. Përshëndetit të dashur shikues të emisionit 8 me 2 Summer. Ja, dhe këtë javë ne po takohemi nga një kënd tjetër jashtë masë i bukur. Unë nuk dua ta zbërthej një herë këndin se ku jemi, por vetëm se dua t'ju falenderoj që po na ndiqni çdo të shtunë ora 19:00, e di që nuk mërziteni nga mua, nga intervistat e mia, sepse jani çik edhe si me spec. Jemi munduar që të sjellim mysafir të ndryshëm nga moderator, politikan, artist, por sot kemi përzgjedhur një, unë do ta quaj politikane të radhës, ajo sot ka marr titullin edhe të kryetares të partisë, është një parti e re që na ka ardhur në treg. Ajo çfarë un sot pash në këtë zyrë është pozitiviteti dhe dashuria që mora nga stafi të cilin e udhëheqën këtë parti përveç kryetares, por mbi të gjitha një zyrë kaq e bukur, ngjyra që më ra në sy është e kaltërta, sepse ashtu e kanë edhe logon. Flasim për partinë Lëvizja Qytetare Evropiane dhe me kënaqësi dhe shumë dashuri e pranoj ftesën kryetare asaj partie nga sot më ligjore, e nderuara profesoresh zonja Gjyle Çeliku. Përshëndetje, faleminderit shumë që pranoj ftesën dhe je pjesë e misionit 8 me 2 Summer. Faleminderit shumë për fjalët e mira dhe për prezencën tuaj këtu në selin ton, e cila është ere, me njerëz të rinj, me një kryetare të re, të lutem, e cila gjithashtu e pat vetë që është edhe vetë shofere. Të lutem, këto do i shpjegoj pastaj. Vozit gati 20 vjetë, mirë po një shofere e mirë, që vozit veturën e saj, 20 vjetë, nuk e ka iq rënd të vozis edhe popullin. Unë di lider që s'kam patent shoferi akoma. Dhe kjo, po, është e vërtet. Është aktualet e ne? Po, është aktualet e ne në Maqedoni. Interesoni, ju jeni gazetar, merrni më shumë informacione, s'do të përmend emra unë, por ka ta till. Mirë po Gjyla, 20 vjet, botën ka vozitur, jo Maqedonin vetëm. Shpresem që këtë vetë besim të gjithë mod. E kam pasion, po, edhe politikën, edhe vozitmen. Lutem. Gjyla, unë nuk mund të afilloj emisionin pa falenderuar dhe pa përshëndetur edhe stafin tënë. Faleminderit. Të dashur shikuesit e mi, këtu në këtë parti kemi hyrje interesante. Do me thënë shoqëria e Gjyles që e mbështetën Gjylen janë nga Kumanova. Kemi zonja edhe nga Shqipëria, por nga qyteti më i bukur, qyteti inteligencës Shkodra. Kemi zonja nga Shkupi, Gjyla vetë nga Kërçova, tani unë këtu nga Dibra, Muki që puna gjyronë është nga Shkupi, nga Tetova. Nga Tetova, nga Struga, nga Dibra, nga Gostivari, nga Prespa, nga gjithë Maqedonia dhe unë i falenderoj nga zemra, sepse janë munduar me shpirt e me zemrë o Tiranë. Tull u bë një mur, jo mur, po u bë kala. Janë munduar se cili me pasionin e vetë, janë i student mi, janë miqë të mi, të cilët i kam pasur aktiv në humanizm, i kam pasur aktiv në aktivitete qytetare, sepse unë vinë nga aktivizmi, nuk vinë nga potelet politike, nuk vinë asë për karierë, sepse kam karierën, vinë me karierën time për të kontribuar politikës, dhe vinë me profesionin e politikës, jam doktor e shkencave politike, kam pasion politikën si profesion dhe si ndihmë për popullin tim, orientim për popullin tim, sepse populli është në mjerim, në gjendje më të rëndë s'ka qenë asë njëherë. Kjo është edhe arsyeja pse unë vendosa me ekipin tim të bëjmë një parti politike tonën, me fytyra të pare cikluara politikisht, as pozit, as opoziti, kam fytyra të pastra si loti, shkëlqenë si diamanti, do të shkëlqenë edhe në teren, do të shkëlqenë edhe në opinion, do të shkëlqenë edhe në pushtet, edhe me zotin për para, na priftem bara, kjo është. E dashur Gjyla, unë do të them këshu. Mësuaj si të duash, nuk vuaj unë për emra. Të lutem, e pash atë. Ja me këmë dokë. Shpirt madhësin tuaj e pash. Faleminderit shumë. Ne si shqiptar, para dy ditësh, kishim një protest organizuar në mbar kryeqytetit shqiptare që u bë për
tragedinë që na ndodhi në Kosovë. Do të thënë kjo tragedi nuk po ndodhet vetëm në Kosovë, sepse unë po lexoj lajme, vazhdojnë lajme që dhunohet vajza 11 vjeçare, dhunohet vajza 5 vjeçare. Këto janë fatkeqësi të dashur shqiptar që ne duhet njëherë të kulturohemi se ne kemi vetë fëmijë, kemi vetë vajza që nesër mund të bin pjesë asaj dhimbje shpirtërore. Sepse një vajzë, vajzë, unë këtë po e them me gjithë shpirt tani, një vajzë e cila por dhunohet ajo vajza duhet patjetër nga mentaliteti ta lëshon shtëpinë e saj. Ju vetë e çoni atë të merr udhë të keqe, se lëre se do e kalon për dhunimin. Po ajo pastaj do ndeshet me fjalët kur mysafiri do vihet, duhet t'ia shpjegon se çfarë i ka ndodhur. E kupton, jemi ashtu populli. Dhe më vjen shumë keq që gjatë protestës të organizuar në Shkup, profesoresha apo kryetaria partisë ka qenë vetë e vetmja prezidente politikane në atë vend, e cila e ka parë edhe rastin që ndodhi edhe me dhunën ndaj organizatores të protestës, mund ta quajmë. Kjo i bie që ne akoma nuk vetësohemi, ja? Kjo është tmerr fare. Është në fakt këtu gjithë këto problematika kanë një histori të gjatë dhe jemi në një fazë tranzicioni i cili nuk bëhet brenda ditës, mirë po mua ajo që më dhemb është sepse harrohet kanuni i Lek Dukagjinit, harrohet tradita shqiptare, harrohet burri shqiptar. Burri shqiptar nuk e ka zakon të ngacmon një vajzë të re të cilën mund ta ketë mbes ose fëmijë. Unë këtë problematik e luftoj ka vite Tiranë, e luftoj, unë e diskutoj me studentet e mia, me ish studentet e mia, po tash me partijaket e mia. Nuk ka vajzë e cila thot profesoresh, pse n'kalojmë rrugës pa na ngacmuar një plak. Është kjo në rregull? Fatkeqësisht është e patolerueshme. Është kjo në rregull? Jo. Tani nga vijnë këta përdhunuesit. Unë e thash edhe në protest, po e ri përsëris. Shoh që diçka nuk është në rregull me globalizmin dhe me shoqërinë tonë. Pse shoqëria jonë çdo herë duhet të marr anët negative të ndryshimeve globale? Çdo herë atë perversitetin, zhveshjen, budalloqet, fajsoj edhe partit politike që bojnë koncerte me këngëtar pervers, të cilët nga të smojnë fmit 13 vjeqar ose 12 vjeqar, kretë fmin bushet ajo, në vend që të mbajnë evente të rëndësishme, edukative, të mbajnë trajnime psikologjike. Ka bë profesoresha trajnime edhe debate me profesor universitar, psikolog, mësues nga shkollat fillore, nga shkollat e mesme, me prindër, me fëmijë, se si të ndalohen fëmijët të mos merren me rrjetet sociale. Ose, për shembull, ka YouTube Kids, ka TikTok Kids, ti kufizojnë dhe ti kontrollojnë bileme. Kam pasur një djalë që shumë sakt ka elaboruar gjithë kontrollin e prindërit ndaj fëmijës. E thash në Facebook, po ta them përsëri, jo se cili prind meriton të jetë prind. Mu fatkeqësisht më vjen keq për një pjesë të prindërve, të cilët po psojnë pubertetin e dytë tash, duke lënë anësh fëmijët e vet, të cilët pasojat pastaj i kanë në vazhdimësi. Edhe na shkatërrohet shoqëria, po un studentët dhe ish studentët e mi, atë shumë që i dua, më intereson edhe pas studimeve vazhdimësia e tyre. A kanë marrë personin e duhur, a se kanë marrë personin e duhur, po ka nga ata dhe ato të cilët konsultohen. Thonë, profesoresh, këtë vajzë ke pas studente, si është? Ose profesoresh, këtë djale ke pas student, si ka qenë gjatë studimeve? Se nga këtu fillon dhe me thënë thelbi i shoqërisë, nga familja. Nga familje të shëndosha, ne do të kemi gjenerata të shëndosha. Gjenerata të shëndosha do të aqojnë këtë popull për para, do t'i ndihmojnë këti vendi, dhe nuk është rëndë për t'a vo këtë vend. Po thjesht nuk duan, sepse jam mësuar të vjedhi, nuk din punë tjera përveç vjedhjes. Aty është problemi. Tani të gjithë kryetarët, kur kanë hap parti të reja, po? Kanë qenë ato premtuesi që ne kemi ardhur për popull, ne nuk do të vjedhim, ne jemi kundër korrupsionit, që ja flitet më për këtë korrupsion, ja, unë që kur mbaj mend, veç korrupsion kam dëgju. Do të thonë, do ta zhdukim korrupsionin, do ta zhdukim korrupsionin. Gjitha premtime boshe janë këto, sepse ne kemi parë se çfarë është arritur deri tani. Nuk është se jetojmë në Han, në Tokë jetojmë. Tani para dy ditësh, me datën 1, profesoresha apo kryetarja e partisë më të re në vendin ton ka marrur edhe mund ta themi vulën apo vërtetësinë e partisë. Do na flasësh pak për këtë vendimi, kjo është në gjuhën maqedone. Po, vendimi është në gjuhën maqedone, edhe jam e lumtur shumë sepse kemi punuar shumë, kemi punuar me djers,
kemi punuar me shpirt, kemi takuar qytetar, kemi shkuar shtëpi në shtëpi, kemi komunikuar, vazhdojmë komunikojnë, kjo është streha e popullit, vina, takojnë, pim kafe, pim qaj, vin nëna me shamia, vin vajza, vin djem, vin burra ta mam të sinqer, të real. E këtu tani do Ajo është pyetja. Ëndra ime që unë e kam ëndërruar dhe sot po e realizoj, sa i përket atyre që ti ke dëgjuar, ata politikan vin nga fushat tjera, as njëri nuk vjen nga shkencat politike, e para, e dyta, unë vi nga aktivizmi dhe vi me karrierë, e treta, vi nga një sistem diktatorial, që Gjyla Çeliku 10 vjet e lufton me pen, edhe lufton me shqiptarët, se armikun kur e ke armik e di se cili është armik. Mirë, po shqiptarët ti kesh në pushtet, edhe ti luftojsh për korrupsion, iq nuk e kam pasur të lehtë. Shpirti ma dim dhe familja ime e dim se sa sfida kam kaluar, por ja dola, edhe do t'ja dal, me plot vetbesim, me një gjenerat tre, të shëndosh, të realizuar, profesionalizuar, edhe do ta luftojmë korrupsionin, sepse ndaj kam hynë politik për të luftu korrupsionin. Jo për ta zhvillu, nuk kam hynë për të bërë pare, sepse jam e realizuar. Jam mësim në disa universitete, kushtet i kam gjitha, bur kam, djal kam, gjitha i kam. Zoti vetë shëndet më jap, edhe të vazhdoj me këtë njërë që kam. E ke rregullu jetën tani. E kam rregulluar pra, unë vir e realizuar, nuk vi unë nga loqi, të bëj miliona, edhe të ngrej vila, edhe të ndërtoj fshatra edhe qytezat vogla, veç të familjes time, jo. I kam të gjitha, shuqyr Zotit, faleminderit Zotit, vi ta rregulloj këtë popull, edhe do ta rregulloj. Bravo, të lumt shumë vetbesim. Kam. Dëgjoj, unë këtu jam. Po këtu je. Me emisionin. Edhe ti je. Sa herë që të duash të vish. Të lutem. Po. Dhe si tani që po bëjmë intervistën, edhe intervistat e radhës, shpresoj të jesh po kjo Gjyl, mund ndryshosh. Jam. Tani kush ta ka vënë këtë emrin? Emrin ma ka vënë babi ime dhe nëna ime, është emri gjyshes time. Edhe është tash mund ta quajm Gjyle Topi ose Gjyle i vjen në gjuhën turke trëndafile. Ka pas një fazë që unë edhe kam dashur ta ndryshoj sepse unë jam shumë shqiptare. Kam dashur okay. Emër shqiptar vendoj. Si do e kishe vënë emrin? Burr ma quajn Arbër, ndërsa djalin jon kam dashur ta ndryshoj, por amaneti i gjyshes time, sepse e gjithë kjo do me thënë vjen si bazë e brezit tim, se së të gjyshin e kam pasur okay. Balist, cili ka luftuar, ka qenë luftar me emër, Abidin Kaloshi, edhe sot e kësaj dite vare nuk i djetë, desë në burg, zdi ku vdes, gjyshja ime i ka quar gati 10 vjet ushqim, prej shtëpi e ka ecur gjithat rrugë gjithë ditën, e është lodhur, e së të lodhur, së të gjyshit tim ja kanë ndjekur fëmijët për para syve, e janë histori gjata, do me thënë kemi një bazë kështu kombëtare, një gjak që vazhdon, nëse një gjenerat nuk e bën, nëse se ka bë babi im, sepse ka pasur ekzistencën, babin e kam ekonomist, është në Amerikë, ka shkuar në Amerikë që të shkolloj dhe vlezrit dhe motrat, si jemi familje madhe, edhe është marrë më shumë me anën financiare, ja vjen brezit tjetër që vazhdon amanetin e të parve, mirë po, ajo që unë po bëj, do të jetë multinacionale, sepse mu më dhimbe të gjithë njerëzit. Këtu janë lodhur të gjithë njerëzit fatkeqësisht, nuk ju intereson më asnjë parti, te partia jonë do të ketë edhe Maqedonas, edhe Rom, ka në fakt, Turq, Boshnjak, gjitha nacionalitetet. Unë e dua njeri unë si qenë një njerëzore. Po a mendon që mund është ta këthe shpresën e humbur, se realisht shpresa është humbur më. Derisa ne po jetojmë çdo ditë me fatkeqësinë që po na ndodhen ikja të rinjve në mënyrë masive, që qytetet po boshatisen, unë ta them qytetet më janë kthyer. Mos flasim tani për Shkupin të Tovën Gosivarin, po kemi qytete më të vogla që kanë mbetur në... Kërqova, s'ka, vetëm qenë ka. Vetëm qenë, është shumë e vërtet. Po, po, po. Mendon ti që ti bindesh të rinë, se me punën tënde ti mund t'ja arrish qëllimi që ta ndryshojmë jetesën në Maqedoni, se kjo e gjitha bëhet për një jetesë më të mirë. Në fakt, shku thonë të gjithë partitë, jetesën më të mirë. Një pjesë të rinëve, unë i kam pasur student. Ato janë sistematizuar në Gjermani. Marin edhe rroga ka 3.000 euro, ka 2.000 euro. Për para se ta marim iniciativën e formimit partisë, i kam komunikuar. Për shembull, kam një magjistër shkencave politike që më ka magjistruar në Kiril. Është shumë mirë, financiarisht është shkret në regull. A do të kthesh me profesoreshën nëse themelohet partia edhe t'i grajmë punës t'i në pushtetë? Profesoreshu ka thënë, veç një 500 euro ta kem një eksistencë se babin edhe nanën i kam pa punë, unë nesër këthem të gjitha i lej. Është njëri
nga 100 ose 200 që kam konsultuar unë, por profesionalist, dhe me sënë, ëndra ime është që të sitim fondet e huaja të Komisionit Europian, të kthej rinin ton këtu të investoj dhe të punoj, edhe në të njëtën kohë të bashkëpunoj me kompanit e mëdha, europiane, amerikane, me cilët edhe kam komunikuar. Uh-huh. Shumë shpejt do t'ik në Amerikë, sekretarin generale kam në Zvicër, takime zyrtare me diasporën, unë do t'ik shumë shpejt, nesër ose pas nesër, edhe jemi veç të organizuar, dhe me thënë, ëndra është që të gjithë bashkarisht, pe gjithë botës, me diasporën profesionale, po edhe materialisht, financiare të pasur, ta ndërtojmë këtë vend, po edhe në botë, sepse do të hapim degët tona edhe në përbot, edhe kemi strategjin ton, të cilën nuk e them momentalisht, sepse s'du të vjidhët nga partit tjera. Kash. Normalisht. Tani si femër në mentalitetin që ne kemi, sa ka qenë vështirë që të ballafaqohesh me politikën mashkullore, mund ta quaj se të ne politika është vetëm burra, edhe unë nuk e di që kemi shumë femra përveç se dikur që ka qenë Ermira, e përshëndesim që ka fol fuqishëm e godiste, skenën politike, tani po del Gjyla që nuk i trëmbet syri fare dhe flet ato që po mendon. Gjyla del me disa gjyla tjera, nuk është vetë, zënë ka gra që pa hezituar vinë në parti. Duke marë bas aktivitetet e mija që i kam bërë, dhe me thënë si aktiviste, si humaniste, edhe si gjylë që kam dashur më të mirën për popullin tim. Këmë bënë shumë të lumtur, sepse si kur femra undalua, ju vëndua një barierë në politikë. Me frikë nuk guxon të të bëjt pjesë asë një partije politike. Partit më të vjetra lanë gjumë të këqia edhe si kur endaluan zërin e femrës, do shta dhe u konvenonte. Pas ajo që nuk më pëlqente partit tjera, mm-hmm. shofë si një luft mrenda lojt të gjinis femrore, si kur njëra tjetërën luftojnë. Këtë nuk e duat e partia jonë. Ne jemi të gjithat barabarta, normalisht unë jam udhëheqëse, se cila ka pozitën e vetë, po edhe pa pozitë, të gjitha jemi të barabarta. Kur kemi punë, kur kemi detyra, ne jemi të gjithë të barabartë. Unë e kam një jetin, edhe e kam pas një jetin, të themeloj një parti politike, jo shtëpi publike. Këtu është dalimi. Dalon shumë. Dalon shumë. Se i kam njerëzit me eksperiencë, profesional, të moralshëm, kombëtar, adetar. Po pse tjerat i quajnë shtëpia publike? Me e parsyen. E di edhe ti vetë, vazhdojmë pyetjen tjetër. Shumë e madhe është. Të lumt, bravo. Sinqerisht më pëlqen mënyra se si e kyçur në politikë, pastaj se sa sukses do kesh, këtë do e kuptojmë gjatë kohës në vazhdim. Po mendoj që do kesh sukses nga fakti që shoh atë vetbesimin tënde, që shoh se do thyesh maksimumin, do kesh sukses. Më thuaj cilat janë gabimet që kanë bërë partitë e tjera që shqiptarët për mendimin tuaj janë në këtë gjendje që janë. Gabimet i din të gjithë, i din edhe ti, si ti rom për kaq kohë sa je në Maqedoni, i di edhe djali që na bën incizimin, i din të gjithë që na kanë ndjekur. Gjyla Çeliku ka vendosur të dalë me një program të saj. Cili është programi juaj? Programi ton momentalisht e kam aty në sirtar. Po ja unë do të dimoj, nuk ka lidhje brenda emisionit. Edhe pse ju keni shumë emra, unë nuk do them profesoresh, por do them kryetare, se sot jemi për pjesën e politikës. Kjo është platforma juaj, plan programi, urdhëro, se i gata marrë, dhe me thënë, këtu të dashur shikues shumë, ndjesh si në shpinë tënde. E shikon sa i lirë jam unë, sa kënaqësi t'i japi, sa dashuria i ka mora aty të vetë fjoka e tavolinës së kryetares, mora edhe platformën, ja sa e mirë është Gjyla. Je shumë e mirë. Edhe ju jeni të mirë. Klutem. E mira me të mirët. Faleminderit, do na tregosh plan programin tuaj? Tani plan programi këtu aktualisht është i formuar vetëm për në gjykat, për ta kontrolluar. Mos rastësisht programi jon ka baza nacionale dhe urrëqje, që nuk e ka, sepse është një program global, multietnik, një program me zhvillim ekonomik, me zhvillim të arsimit cilësor. Me strategji për mbrojtjen e ambientit, gjelbrimit, po gjelbrimit si duhet, jo gjelbrimit vetëm marrjes të fondeve dhe realizimit të koncerteve. Thënë, gjelbrimit tamam si vërtet kërkon bashkimi evropian. Po, mendon se e përmende këtë punën e koncerteve dy hera, mendon që rini stoni duhet në shu koncertesh? Jo, absolutisht. Se nuk e mendon, a është samër ajo, është verë, dhe me thënë, duhet të argëtojti qik populli?
populli argëtohet, po duhet argëtohet me formën e duhur, sepse populli këndej pa rrym dhe pa ujë, një nuk dit baza e tyve parave që janë marrë për ata koncerte, sepse janë, janë këngëtar me famë dhe sigurisht mbi 10.000 euro e ka se cili nga ata. Normal. Këndej në anën tjetër ju merren njerëzve nga ndihmat sociale, dje mu më shkruajtën, dhe më vizitua mbilem në seli, 2-3 raste të rënda që njëra gruaj kishte burrin invalid, thot, profesoresh 1500 denar mi kanë hekur nga ndihmat sociale. Ku kanë shkuar ato para? Arsia? Tashi, ne të përmëndim një individ saktuar, të them unë se Filan Fisteku, të them unë Tironi ma ka finansu koncertin. Ne të vinë Tironi me dëshmi, mirë po ato dëshmi që do t'i japë aty Tironi, duhet t'i japë edhe në Zvicër nëse jeton Zvicër. Nga i ka marrë ato para. Ne këtu faktikisht bëjmë një politik mohallash, një politik ajtë si më atë vegjel kur ishim si kur luan teze. Unë e kam thënë, është politik Facebooku. Ajo, ajo, shkruaj status, bën koment. Jo, edhe pastaj, unë jam kundër degradimit të rinis. Po, unë i kisha marrë ata dhe ato këngëtar e këngëtare, por duke i porositur të veshen në formën e duhur. Mua më pengon edhe forma që promovojnë drogën dhe promovojnë zhveshjen. Mirë po, në koncert, fundit klipet e tyre janë tyre, unë s'mund t'i ndaloj. Normal. Por te koncerti im ka rregullat e mia edhe pik. Do të veshesh si njeri, sepse unë aty kam fëmi. U kry, aq. Çdo gjë që do të bëhet nga partia jonë, do të ketë principet tona. Unë paguaj, por ti do t'a bësh unë si them, jo si do ti. Shumë e vërtet. Ne kemi probleme shumë të mëdha, gjë e cila mundohemi që ti flasim, por në Maqedoni, fatkeqësisht tani po të bëjmë një krasim. Po. Me Shqipërinë edhe Kosovën. Shqipëria është në formën e të shprehurit është shumë e lirë. Njerëzit shprehen, mendojnë atë që thonë, din atë çfarë duan të kërkojnë, protestat janë më të angazhuara, opozita është më e fortë. Do me thënë krasë, këtu të ne opozita shumë e heshtur, më thuaj pse në Maqedoni është gjithë kjo ndrojtje, pse njerëzit janë kaq të... Po ja, filloj opozita të bëhet këtu e fort, dul Gjyla Qiliku me rastin e Haraqinës u shtyë bashkë me policët edhe me popullin. Ma folë pak të rastin, unë e kam parë në Facebook videon që ke postuar. Po, ishte të mërshme, kur i shikova gjithë ato qytetarë të mërzitur, të strelodhur, po uji edhe rryma janë jetë. Në rast se s'kan rrym, ata nuk kanë as ujë, sepse ujin e marrin me rrym, pasi Haraqina është vend, pa kanalizim, pa ujë, tash edhe pa rrym, edhe kjo u duhej. Edhe ajo nga dhimbja e popullit, unë kur e pash, aty ishte edhe kryetari i komunës, që fatkeqësisht rrinte anësh, nuk erdha aty bashkë me mua që qytet me policët e para, edhe e dyta nuk di pse kishte ardhur, kur drejtori e VN-s këtu Butel është nga BDI-a, pushtet është partia ti, edhe ato pun duhet t'i reguloj, përderisa e ka marrë përgjegjësinë të udhëheqë atë komunë, përgjegjësia i takon atij dhe çështja duhet t'i zgjidh ai me njerëzit me partiakët e vet. Kur nesër Gjyla Qiliku të hyn pushtet, nuk maltretoj popullin duke pasur njeriu tim, unë, në pushtetin lokal, pushtetin qendror, po edhe në EVN. Bashkëfajtori janë zinxhir shkojnë njëri mbas tjetrit, edhe sot e kësaj dite janë në celular e kam njëri bashkëpartiaku jon, thot profesoresh, ka ardhur rryma, ne kemi qenë pushim, nuk përdorim asgjë, rryma ka ardhur 200 euro. Nga vjedhje. Vjedhje kjo është nuk e di si ta definoj, është një vjedhje ordinere dhe sikur rutinë. Normal është bërë, paguaj njerëzit, heshtë, po si do hiqet frika këti popullit, kur ky popull merë 300 euro rogën, mund të themi basë, flasim tani për një familje normale, jo një familje që ka të ardhura hyrje, prurje të ndryshme, flasim për familjet, se nëse ka 10% mund tjene të familje, 80% apo 90% të qytetarve janë në situata shumë të vështira për jetën e tyre. Tani ne presim nga lajme që po dëgjojmë, presim se do na vi një situatë shumë e rëndë ekonomike, do me thënë rryma po shkon, e di unë që në Britani ishte bërë 80% më e lartë rryman. Si do e zgjidhin njerëzit të problemin, se tani kjo na sillën strese, na sillën problematika edhe shëndetësore, kjo situatë? Për këtë situatë, ishte dashur të mendoj sistemi pushteti, ishte dashur rezervat ti ruaj, jo ti keq përdor dhe ti përdor ashtu si konvenon për interesat vetat. Qytetarët e ngrat, unë ndaj kam ardhur këtu, kam ardhur për hallexhint, kam ardhur për studentët e mi, për studentët, për rinin, kjo që na ka ngelur, të na ngel këtu, ajo që na iku, të na kthehet, bash zotit na kthehet,
Unë jam këtu për Hallexhind. Për Hallexhind kam qenë edhe jashtë politikës, sepse me aktivitetet e mia humanitare, me gratë, me grupin e grave, kemi ndërtuar 25 shtëpi në gjithë Shqiptarinë. Edhe në Shqipëri kemi ndërtuar, në konflikt në Shkodër, po pra. Edhe kemi kontribuar shumë, do të thënë, unë vim nga populli, nga hallet e popullit. Unë u a di hallet, ndërsa ato që janë me vitën pushtet dhe ruajnë vetëm kariket e veta, tani e bukur të duket ajo karikja. Po. Në gjithë jetës Tironit, rinë aty ke ajo karikja. Jo, se vjen një Tiron tjetër pas Tironit, që Tironi duhet jetë i aftë ta përgatis, që të vazhdojnë të heq për para, populli, bota evolon. Njerëzit blejnë tokë në Mars, njerëzit, dhe me thonë, në përmjet telefonit masin shtypjen, bota shkon shumë për para, ne akoma meremi në këtë shekull me kanalizime dhe me rrymë. Kjo nuk është absurde. Duket e çmendur ky fakt? Po, e çmendur. Gjendje skizofrenie, sepse jetohet në një botë të izolume me trurin e tyre se janë në rregull, jemi si në Zvicër, po janë si në Zvicër ti dhe familja yte, po çfarë bëjnë tjerë, të bukës kanë thënë. A di sa ishte bën një bukë? 52 denar. Jan para, nuk jam pak. Po si mundet të rriten çmimet të gjitha ndërsa rroga mos ketë ndryshime? Pyete pushtetin. Jo mua. Tani duhet bëhet matematikë, jo e kupton kur ti e bish, do të thënë se cili shërimën 200 euro në muaj. Po. Kur në një familje punojnë vetëm 2 persona. Po. Ose s'punon askush. E të lutem, tash buka. Ose s'punon askush. Buka ka vajt 52 denar. 52 denar dje, kam blen një buk ishte 52 denar. Tani karburanti pati rritje çdo ditë. 3 denar u rrit dje, pa dje. E të lutem. Po pra. Tani si do jeton ky popull, domethënë unë nuk e kuptoj ku është zgjidhja e popullit këtu. Unë zgjidhjen si opozitë e shoh ta ngrej popullin këmp, tu lën çmimet si Shqipëri që u bë. A mendon që duhet një protest masive? Duhet. Multinacional. Se nuk organizohet atë ky protest. Po tani sa e regjistrova partin dhe Tiron Prit. Ah, do të thënë tani se shti. Po, pa regjistruar partin një herë bëm një aktivitet. Unë i kam për zemër edhe i kam mision fëmijët, njerëzit me aftësi ndryshe, bëm një aktivitet me shah. Okay, edhe... Po nuk je vetëm ty opozit, o Gjyla. Unë flas për Gjylën sot, edhe për herë do të flas për Gjylën. Po ku mbetën politikanët e tjerë, këtë ma thuaj? Letë zgjohen, letë i bashkangjiten Gjylës. Ashtu? Po pra. E shikoni çfarë mesazhi jep Gjyla? Bashkangjituni Gjylën sepse te Gjyla u shoh vërtet një shpirt shumë madhor. Sinqerisht po ta kam. E kam, edhe e din populli. Nga gjithë kariera jote si profesoresh tashmë edhe si politikane, cili ka qenë momenti më i dhimbshëm për ty që ke kaluar? Më i vështiri. Më i dhimbshmi dhe më i vështiri për mua ka qenë kur kanë qenë vërshimet në Hasanbek dhe në Haraqin. Më i keqja ishte sepse i kisha 10 ose 20 studenta nga Joan, edhe veç kur dëgjova për vërshinë, o Zot, ti kem gjallë, jam lutë Zotit, bëju celular, thiri, nuk përgjigjeshin. Pastaj se ndridhe trupi, pastaj njëri nga fëmijët mu përgjigjë, sepse fëmijë u thirun, student vetëmi se i dua si fëmijë, u përgjigjë alimi, profesoresh ta gjallë jemi. Pastaj një vajzë tjetër hatmia, i thira asaj, thot profesoresh ne jemi mirë, thot, po vllau thot se shtëpinë kishin një kaçe, kishin mbuluar ujë kret, po thot vllau me mzi që e shpëtuam, ka hyrë mbi kalin, pastaj prej kalit ka hyrë lart tek asollja lart që të shpëtoj. Edhe ashtu momenti kam hyrë punë veturës time, edhe i kam thirrë disa studentë tjerë prej këtu, kemi shkuar kur kam pa atë merr, edhe atë rëndes psiqike, edhe atë kanalizim të nxjerrur jashta, u organizova gati me 50 veta, kemi pastruar kanalizimet që kishin dalë, u kishin hyrë në shtëpi, po ishin sy laptopat, po vishin sy televizionat, po këto të gjitha koltuqet e reja, ishin bërë lëm. Do me thonë, ai ka qenë momenti më i rëndë që unë kam përjetuar në jetën time, pastaj, ashtu humbjen e dajes dhe nusës dajes që i kam pas shumë për zemër, tash nga korona më ikën të dy për një ditë, e kam pasur sfidën e dytë, ishte koha kur ishin zgjedhjet lokale dhe unë isha pak më i qetë dhe nuk meresha shumë me politikë, edhe Zoti mi mori, ashtu deshti Zoti, pastaj thash unë mos më në qoj Zoti mu sinjal, Gjyla, ty të kam sjellur këtë botë për një mision, meru sepse do të sfidoj ndryshe. Edhe fillova tash, po, unë kisha dy opsione, o të bëj parti politike, o të shkoj në Amerikë t'japë mësim në universitet, që një rrogë e majme, ashtu që mundesha përsëri ta ndihmoj popullin tim, por jo, kam zgjedhur këtë rrugë, edhe me shumë sinqeritet e kam zgjedhur, dhe me shumë sinqeritet do t'a vazhdoj.
Unë të uroj vetëm shëndet njërë të keshe para, faleminderit, pasaj gjërat e tjera. Cilat janë tre pikat kyçe që Gjyla do t'i bënte nëse do t'ishte në qeveri? Tre pikat kyçe, ka shumë pika kyçe për t'i bërë Gjyra në qeveri, por e para është, do me thonë, unë dua ndryshim të kushtetutës dhe e dua gjuhën Shqipe dhe popullin Shqiptar si populli Maqedon dhe si gjithë popull tjerë, do me thonë, Neni pesi kushtetit. Të kenë të drejta të barabarta. Sot, Republika e Maqedonisë së Veriut përbohet nga Maqedonasit dhe popull tjerë. Jo, Republika e Maqedonisë së Veriut përbohet nga Maqedonasit, Shqiptarët, Bosnjakët, Turqit, do me thënë, dua drejta të barabarta. Nuk dua diskriminim në asnjë formë. Unë jam shumë e qartë edhe me anën Maqedonase, edhe me partijakët Maqedonas që i kam, edhe i pranojnë këto kërkesat e mija që i kam, sepse jemi autokton, ky vend është i joni, kjo tokë është e jona, na takojnë drejtat që na i ka falë Zoti, pos na jep ligji, na i ndalon ligji, na i ndalon njeriu, për qëllimet veta, për interesa personale, apo interesat shitura, se ndaj është ky problem, se që si theti, se më lirë është, më shumë ngrihet populli në këmbë në Shqipëri, më shumë proteston. Këtu populli trembet, sepse si të protestoj këtu populli, del protesta burgosesh, mbron pronën tënde burgosesh. Qa, edhe kjo është ajo ndjenja e frikës që krijuan te populli, ose të gjuan dikush. Mirë po në populli t'i apeloj të mos trembet. Po jetojmë ne në demokraci. Ne jetojmë në demodekraci, më kupton? Nuk ka këtu demokraci. Është demode edhe është veç emër që shfrytëzohet për vota, definicion votash, ne jetojmë diktatur, patkeqësisht. Diktatur? Diktatur. Moderne. Të buluar me petkun e demokracisë. Sa vështire kishe që t'i futesh kësaj rruge? Si kisha fare vështirë, sepse kam kaluar shumë sfida. Kam kaluar shumë sfida, aqësa funksionar, familjar funksionarve, jam detyruar t'i lajmëroj në ambasadë të Amerikës. Jam detyruar t'i denoncojnë policinë. Arsyeja? Me emra, me shpifja. Shpifje? Po, shpifje në fundit e ledzove, tash e kisha nga një nacionaliste, nga një New York Dank, Luda Taloci. Mm-hmm. E shpifte për mua, se unë qenë kam aksionere Diners Club, që s'ka absolutisht bërë me mua, shpifte që u kam baruar në Universitetin e Tetovës, që s'është e vërtet, u kam baruar në studimet bazi, kam baruar në Shtull, pastaj magistraturën në Shkup, studimet e doktoratës në Tiran, po nëse ato janë faktet të cilat ekzistojnë, ti të gjitha diplomat i ke, kështu që mund të shpjegosh zonjës. Edhe mund të hulumtoj në universitet, ku kam baruar unë, është shumë e thjesht, me mesatare të larta, ju se dua ta lëvdoj veten, po ajo është e vërteta. Tjetra, përdor të gjuhën e urrejtjes, mazhena za shqiptar. Araçinovec, am kupton, do me thonë, pas ka djegur shumë këtyre araçina. Qarë është kjo problematikë? Unë kam dalur, kam protestuar me Maqedonas kundër evënës, bashkarisht kemi protestuar, doli Gjyla për araçinën, me njëherë sulmet, shpifjet për Gjylën. Edhe kam denoncuar polici. Legjithmonë ka ana e Maqedonasve. Po ti duhet të tregosh se araçina është zemra shqiptarëve, po jo? Është, e kam shkruar, po, unë një natë ngella pa rrym, atë natë që rashi shumë, mu dukë si kur veç në dërthesa i mes kishte rrym, erdhëm i mora vajzat, bëm një gjiro rreth, këtu kishte në seli, kishte ku do, në dërthesa i me, thash mjafton të ketë rrym araçina, nuk ka lidhja ka në dërthesa i me aska, mund të rrym pa rrym. Si është marrëdhënia me vajzat të cilat i kemi dhe pranishme këtu? Kam marrëdhënie të shkëlqyra unë me të gjithë. Unë nuk kam marrëdhënie të mira veç me kriminalët, me hajnat, me të korruptumit. As nuk dua t'i shoh, as nuk dua nëndër të më shohin, ne të më shohin si një shtrik të keqe. Shtrik? Ne të më shohin, veç nuk dua të me imaginoj si gjyllë të mirë. Ata si dua, absolutisht. As votat s'va dua. I dua votat e pastra, sinqerta, nga populli për një ndryshim të shëndetshëm të fort, që do t'a qoj këtë vend për para. Bravo të lumt, gjithë të zemër të madhe, sinqerisht, më ke befasuar. Nuk kjo të prisja ka qëfisnike. Kjo jam, kjo do jem, kjo kam qenë për herë. Që të ka bërë ti është këshu? Nuk mund t'i gjesh edhe shumë këto femra? Jo, i gjenë, por nuk kam pas hapsirtin e femrat. Sepse thash,
në përpartit ndryshme politike, përveç barierave që janë bënduar, ka pasi luft mrenda lojt. Janë femrat caktuara, për shembul që vetëm ato i ke gjithë jetës në politik. Teuta Arifi s'ka lën tjetër, përveç Teutës marë pozicionet tjera. Pastaj, në opozit janë munduar, po si kur edhe aty s'ka një brumë që une dua femrën kur kur dal femra aty dridhet, kur t'i bje tavolina, s'thyet tavolina, më kupton? Zëri ti dëgjohet. Gjitha vajzat edhe gratë, kur i kam marrë në trenim, këtu i kam thënë, a dini mirë njërë t'i silni tavolina se të thoni jo? Po, bam, jo thuj kështu, nuk ka, s'ka kompromis. Ku nuk ka kompromis, te kombi, te drejtat e mia, te feja, te gjinja, mos më prek, u kryen. Je lidhur shumë me këto. Jam. A ndjen rival politik? Rival politik, jo, asë njës një rival politik. Jo, unë jam gjyla. Ke shoqëri nga partitë tjera? Normalisht kam nga opozita, e kam përkrahur opozitën, jam zhgënjur me alternativën. Edhe je zhgënjur me alternativën, për çfarë arsye? Sepse u bë pjesë e qeverisë, mori votat e opozitës. I ka borxh popullit. Han, borxhin e popullit, është në pushtet me borxhin e popullit, e ka votuar si opozitë, qëndron pozitë. Të mashtrosh popullin, është mëkati më i madh. Unë kështu e shoh. A ekziston sinqeriteti në politikë? Ekziston, do ta sjell unë. Ka, unë kam afër meje, dhe tani qesha se ka shumë vetbesim. Do me thënë, është era parë që unë takoj politikan me kaq vetbesim. Të lumë, Gjyllë. Faleminderit shumë. Kujt i ke ngjarë më shumë, babit apo mamit në këtë drejtim? Mamit. Mamin e kam një lideret përkryme, të durushme. Unë jam pak më e ngushtë se sa nëna ime. Nëna ime është tamam nën shqiptare tradicionale, fetare, e durushme, i matë gjërat, nuse në daje se kam pasur njët ashtu që më mungon edhe ajo. Punësimet, si të duke në Maqedoni punësimet? Që të them për punësimet? Ndaj bëhet partia politike. 5 vetë punësuar nga një familje, nga tjetra familje, ka 50 vjetë njërzit pa një ditë punë. Ku ka më katë më të matë? Ku të shkojnë nesër ata, ku do të marrin plaken, ku do të marrin pension. Shëndetësia pastaj, është problematika më e madhe, sa që shpesh do me thënë kur nuk e kisha ide në formimit partisë politike, unë kam pasaport amerikan edhe japë mësime dhe atje. I thosha burit, kur të plakemi do shkojmë në Amerikë, sepse unë këtu nuk e shoh veten të plakem, plakjen time. Sepse unë nuk i besoj mjekësis, mjekët e mirë i thënë. Po besoj që kur të futen i uve në qeveri, do ke ndryshime mjekësia? Andre kam. Andre kam, unë kam komunikuar edhe me diasporën shqiptare, mjekët shqiptarë që janë në diasporë, të bëjmë një projekt të madhë, që nuk e them, sepse do të ma vjedhin i den të tjerit, vazhdojmë të tjenë tjetër. Jo, se janë sut vjedhin nga gjyla, s'kamë. Da një ti e din që emisionet janë me minuta të limituara, ndoshta ju keni edhe shumë për të thëmë për publikun, por ne nuk do të jemi këtu për herë të fundit. Jemi që të ardhur saj që të doj qepi, po edhe pa emision, edhe për kafe. Me shumë dashuri, faleminderit shumë, ta marrish nusën dhe bish. Të lutem. Ku e zgjodhët emrin të cilin e keni emëruar tashmë partin tuaj ligjore, ta thënë e themi më ligjore? Po, pra, partin ligjore, shumë bukur e the. Emri erdhë si konsultim i gjithë ekipit që themeluam partin, me thënë, kishte mendime të ndryshme, pretendojmë me vite të bëjmë i pjesë e bashkimit evropian, nuk u bën, tash të lëvizim, lëvizja qytetare evropiane. Ne do ta lëvizim, ne do ta bëjmë, do të bëhemi. Mirë po, duke hekur mangësit që kanë dëmtuar zhvillimin ekonomik, shëndetësor, arsimor, politik të këtij vendi. Ku shikon veten për 10 vite? Për 10 vite unë nuk e shikoj veten më në politik, sepse do të bëj gjenerata të reja, gati, të më zaventsojnë mua. Nuk kam hyrë këtu që të rritë gjithë jetës, sepse jeta jashtë politikës është akoma më e bukur. Unë kam profesionin tim, unë du të kontriboj në profesionin tim, unë du që kjo seli që ty të pëlqen, dhashtë të zotit bëhet shkollë politike, unë du që studentët më të mirë të nxirren nga këtu, do të bëj bashkëpunime me disa universitete që pjesën praktike të vinë studentët ta bëjnë këtu në selin tonë, me ekspertë të ndryshëm, me profesorë nga bota, kjo është ëndra ime. Edhe nuk e shoh gjithë jetën lider, as nuk e kam pa. As nuk jam, zoti është lider. Jam një udhëheqëse e një procesi për të mirë të popullit, u kry. Më përshkruaj veten me tre fjalë.
Vetëm me tre fjalë. Vetëm me tre. Pyetje shumë e vështirë. Kjo është shumë e vështirë nga gjitha. Jam vetvetja. Okej. Okay. Edhe kam promovu vetveten. Okej. Okay. Me një qëllim që gjitha vajzat të jenë vetvetja. Edhe jam e lumtur që sot unë një pjesë që e kam në parti dhe një pjesë që se kam që ua shoh aktivitetet janë si gjyla. E dua profesionin tim, arsimin, edukimin, me thënë, është e dyta. Dhe e treta që përfshim bashk janë për mua e dua kombin dhe fentime. Kaq. Si ke marrë dhënjet me djalin? I kam të mrekullueshme dhe djali ma ka lënë një amanet. Unë i pari që kam konsultuar për partinë ka qenë bashkëshor tim. Dhe kanë derin që gruan e ti ta ketë kryetaret partisë. Kanë derin. Kanë derin. Të lutem. Ku ka më mirë? Bashkëshor të Gjyles kanë derin. Do na shef ai edhe. Po, po, e përshëndesim. Me kënaqësi. Ishte dashur ti ta kesh bashkëshortin tënd kryetare? Po kush nuk don? E po pra. Të lutem. Po pra, po. Të lutem. Edhe më ka përkrahur shumë edhe djali atë që ma ka thënë mami ka thënë, "Të bëhesh" por mos bëhesh si këta hajnat tjerë që kam vjedhur me vite dhe që vjedhin popullin. Nuk ta bëj halal asnjëherë edhe unë do të dalë dhe të kritikoj publikisht. Tani, a mendon që karikja do të detyron që ta ndryshosh karakterin? Jo, sepse unë karikjen e kam pasur. Unë kam pasur respekt pa politik në popull. E di që Gjyla Qeliku ku është ulur për dikun të jesh paguar në një pije, dreka, darka, ka pas momente edhe veturën me karburant ma kanë mbushur ka ikë njeriu, ka shkuar. Ska, unë nuk vuj për atë pjesën që u ka munguar këtyre tjerëve. Unë hyje e përgatitur me këtë pjesë hyj ta ndihmoj popullin tim. Këta kanë vuajtur të jenë dikushi. A më kuptoni? Po. Ndërsa unë hyj me këmbë tokë, edhe me këmbë tokë do të qëndroj. Kam ditë ta dua më përpara pastrusin se sa profesorin, sepse më është dhimbur. Profesori ka rrit nivelin e vet, ka një respekt. Edhe ka nivelin që e respekton, ndërsa pastrus, ne shikon se cili si pastrus, Gjylën e duan krejt pastrusit, si në punë, kështi kudo që janë. Ju kam thënë veç më busqesh një kur pëshifni, si jeni, si ju kam, a jeni mirë, edhe ashtu bëj. Cili është mesazhi juaj për politikën në vend? Mesazhi im për politikën në vend është të mbledhin mend, të mos hargjojnë parat e popullit, të funksionojnë në shërbim të popullit dhe të merren me popullin. Sepse populli u iku, ndoshtë atyreve edhe ju konvenon, e kam pasur mision. Mirë po, kjo është tragedi kombëtare, sepse ikin edhe nacionalitetet tjera, po të shikon që ma shumë shqiptari ikin. Po. Mision që na shkatron. Fatkeqësisht mision që na shkatron. Bënit pa munduron dhe apeloj që si e kam bët komplikuar ashtu, do me thënë shumë interesant ishte kur mora iniciativën për të themelu partin, pysin mu, disa thonë që duhet të bisedosh me Kovacevskin. Kush është Kovacevski? Është e drejta ime si qytetare Republikës Maqedonisë së Veriut. Por pse duhet të bisedosh me Kovacevskin? Po se kështu a kanë mbjellur popullit. Më kupton? Aha. Ka strategjinë e Haxhëllëkut në politikë. Më pyesin a ke biseduar me Ali Ahmetin? Pse kush është Ali Ahmeti? Pse duhet bisedojmë me Ali Ahmetin për parti politike? Është e drejta ime. Ndoshta i pengon dikujt pse është i parti e re, sepse dalin me moto që dëmtojnë votën shqiptare. Okej, okay, mbasi dëmtonin votën shqiptare, pse kur erdhën prej luftës themi lum partitë të tyre politike? Pse se u bashkan gjithë mbas partive që ishin? Po a mendon që ke fuqi të rrezosh një parti 20 vjeçare në skenë? Po si s'kam fuqi, nuk do ta themeloja partin politike nëse s'kam fuqi. Bravo. Po. A u kënaqen në emisionin tim? Shumë. Ti a u kënaqen me mua? Edhe me rrethin tim këtu me stafin tim? Unë e thash 2-3 herë brenda emisionit që unë e kam shjuar pafund. Ka qenë faleminderit shumë. Vizita më e bukur që ne kemi shkuar me emisionin 8-2, sinqerisht. Faleminderit shumë. E vlerësoj shumë dhe na prifte mbara. Të lutem. Unë të falenderoj që ishe pjesë e emisionit tim. Besoj që nuk të ka ngel hatri në ndonjë pyetje. Absolutisht jo. Ke qenë mrekullueshëm edhe unë besoj që nuk të ka ngel hatri. Ne mendojmë që duhet të jemi transparent me publikun, atë çfarë mendojmë dhe ta themi. Atë thash unë. Shumë me zemër e thash. Lutem. Besoj se më ndjeve se me zemër e thash. Të lutem. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit shumë edhe juve. Edhe urojt ke shëndetin dhe me këmbë të mbar. Faleminderit shumë gjithashtu edhe juve suksese në portalin tuaj që është më i ndjekur i aktualisht. E vërtetë është kjo. Po, edhe shpresoj që në të ardhmen, domethënë, keni mbi edhe këto të tjerit të shiturit, se fatkeqësisht, mediat janë politikë më vete.
Një pjesë të dëmit e kemi edhe nga mediat. E vërtet e shumë. Na shqiten gazetarët, na shqiten mediat, na shqitet ky, na shqitet ta intelektual, heshtin të gjithë, nuk guxojnë edhe në fund. Hajtë se bëhet mirë, hajtë se bëhet mirë. Nuk kemi rastësisht këtu ku jemi Tiranë. Po ne jemi ato që jemi dhe respektohemi për këtë gjë që po bëjmë. Të më japësh një dorë si për fund. Do ta jap, edhe vazhdoni të jeni kështu. Sinqerisht. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Të dashur shikues të emisionit 8-2, kjo ishte emisioni që farë ne kështë pregaditur për këtë javë. Uroj që t'jeni kënaqur me Gjyla Qeliku, në Gjyla përvec se ditë falë dashuri, pozitivitet, ajo t'i jep edhe një besim që ti t'i besosh vëndit tënë për t'jetuar, kjo është shumë e madhe nga një politikan. Ju vazhdoni që ndroni me portalin monitor.mk, edhe njëherë ju kujtoj që të ndishni faqen tonë në Facebook, të bëni like, nuk kushton gjë, po gjithashtu edhe kanalin tonë në YouTube, vetëm shkruani 8-2 samër dhe aty i gjeni të gjitha emisionet edhe të ftuarit që i kemi patë edhe më herët. Ju faleminderit shumë, kaloni një javë të bukur, takohemi të shtunën tjetër me mysafirin apo mysafirin e radhës. Deri atëherë, mirëmbeçit.